Lëvizja socialiste për integrim Dega Shkodër dhe struktura e saj rinore LRI kanë përgatitur një padi penale nda ish kryeministrit Sali Berisha. Ky fundit si pas LSI-s pretendon se në Shkodër, po shpërndahen tolona për blerjen e votës, duke shfaqur në rjetin e ti social Facebook dhe gazetën Rilindja Demokratike, një çmim të shpërndar në një aktivitet të LRI-s dhe të transmetuar edhe në mediat lokale. Ky fakt bëhet i ditur nga vetë kjo forcë politike në përmjet një dalje publike për mediat. Në mënyrë krejt abuzive, keni montuar një fletushkë duke pretenduar se ajo është një kupon për blerjen e votës. I nderuar ish kryeministër, ju jeni një njohës i mirë i zgjedhjeve, por në të njëjtën kohë dhe një specialist i shkëlqyer i manipulimeve të tyre. Ndaj, çdo manipulim nxitoni ta botoni si gjetjen tuaj për të treguar se po përgatitet një manipulim. Qetësohuni, zoti Berisha. Në Shkodër është zhvilluar një konkurs arti dhe të rit fitues janë shpërblyer jo nga LSI, por nga biznesmen të nderuar të këtij qyteti. Ndër të tjera në deklaratë thuhet se LSI dhe LRI Shkodër do të informojnë opinionin publik, faktorin ndërkombëtar dhe OSBE-o DIR, ndërsa pretendohet dhe kërkojnë nga gazeta Rilindja Demokratike të botojë sipas ligjit këtë reagim zyrtar.